Shifër të frikshme mba numri aksidenteve rrugore në vendin tonë. Viti 2010 shënon jo pak, por 1470 aksidente rrugore në të gjithë vendin. Ndërkohë që numri më I madh I aksidenteve ka ndodhur gjatë verës, që përkon me ardhin e emigrantëve dhe ku muaj korik shënon 151 aksidente me vdekjen e 51 personave. Por gjatë 365 ditëve të vitit 2010 kanë vdekur në rrugë nga aksidentet automobilistike 316 persona, janë plagosur rënd 342 persona dhe janë plagosur let në aksidentet rrugore 1226 persona. Ndërkohë që shkaqet shënohen të njëjta pothuajse në të gjitha bllloqet, apo edhe dosit të hetuara nga ekspertët e sigurisë rrugore. Shpejtësia te normave të lejuara, parakalimi I gabuar, konsumimi I tepërt I alkoolit gjatë drejtimit të automjetit janë shkaqet e aksidenteve me pasojë vdekjen e pasagjerëve, por edhe të kalimtarëve në disa raste. Por viti 2010 do të shënojë edhe dy aksidente tragjike, rënje në Umner të dy autobusëve me pasagjerë, ku në aksidentin e Gjegjanit në Puk humbën jetën 14 persona, ndërsa në Fratar të Ballshit 9 persona. Pikërisht sipas policisë, këto dy aksidente kanë rritur edhe numrin e viktimave. Ndërsa ajo që mbetet problem është periudha e ardhjes së emigrantëve gjatë verës dhe festave të fundvitit, ku mos respektimi rregullave të qarkullimit rrugor sjellin edhe aksidente rrugore në akset kryesore të vendit.